Kryetari i Partisë Demokratike gjatë takimit me senatorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Chris Murphy ndau me të shqetësimin për vendosje në vend të praktikave autokratike dhe oligarkike në kundërshtim me parimet themelore të demokracisë dhe shtetit ligjor. Shkelja e kushtetutës dhe ligjeve nga ana e qeverisë dhe mazhorancës, mos zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese e gjykatave të tjera, kapja institucioneve të pavarura, infiltrimi i krimit në strukturat shtetërore, shkelja e kushtetutës dhe ligjeve nga ana e qeverisë dhe mazhorancës, mos zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese e gjykatave të tjera, kapja institucioneve të pavarura, infiltrimi i krimit në strukturat shtetërore, eliminimi i hapësirave institucionale të opozitës dhe skenarët e dhunës fizike kundër opozitës nga individ me rekorde kriminale të sjellë inkas në parlament nga kryeministri Rama janë të papajtueshme me standardet e demokracisë euroatlantike, ka theksuar Basha. Në këto kushte, shprehur Basha, Partia Demokratike ka ndërprerë marrëdhëniet e saj me kuventin, derisa shumica të reflektoi për përgjegjësitë e saj për këtë situatë të rëndë të demokracisë parlamentare. Partia Demokratike është e vendosur për të qëndruar fuqishëm në mbrojtje të vlerave të demokracisë, shtetit ligjor, të drejtave dhe dinjitetit të individit, ka anonimizuar Lulzim Basha.